Edhe grave, edhe fëmijëve të tij, edhe atyre nënave që nuk i kanë burrat, djem, vëllezër. E falënderoj zotin Orhan Kërkezi dhe ekipin që ka bërë këtë film dokumentar, që edhe njëherë na e ktheu atë plagë të zemrës, por ky film sinjalizon se Krushë të Madhe megjithatë jeta vazhdon. Janë shumë gra si Fahrije në Krushë të Madhe që pas luftës kanë humbë burrat dhe djemtë e tyre, që sot konsiderohen për të pagjetur. Por, këto gra si Fahrija kanë arritë që të mbijetojnë që me sakrificën e tyre të punojnë atë tokë të përgjakur të Krushës Madhe, që vetëm e vetëm ta vazhdojnë jetën të rrisin dhe të edukojnë fëmijët e tyre. Prandaj, po them me plot krenari, Fahrije Hoti dhe shumë gra të Krushës së Madhe janë heroinat e historisë së Kosovës. Faleminderit.